Në Senatin Amerikanë përgatitë të filloj me format të plot gjyqi për shkarkimin e mund shumë të presidentit Donald Trump. është era e tret një historinë Amerikanë që një president përbalet me shkarkimin nga posti në, në akuzat për shpërtërim të detyrës dhe shkeljet të kushtetudës. Në studio kemi tani kolegen Kejda Kostreci që do të nanjo me procesin. Kejda cili është hapi parë në këtë proces të bujshëm që e vë presidentin Trump për para dy akuzave të ngritura nga dhoma përfajsuesve dhe si do të vazhdojmë të e gjyqip. Po, Elir, këj proces do të filloj pas pak minutash dhe një nga hapat e para të ti në Senatin me Shumic Republikane është votimi programit që është propozuar nga odhejqësi Republikan Mitch McConnell për gjyqin. Në këtë program përcaktohet mënyra se si do të procedohet mëtej në këtë proces, demokratët e kanë shprejë ndërko pak në ajësine tyre me mënyrën se si duan të procedohet Republikanët. Rezoluta e senatorit McConnell do të jep të ligjvënzve demokrat që do t'je në rolin e prokurorve si dhe ekipit ligjor të presidentit Trump nga 24 orë gjatë dy ditve të ardshme për të paracitur argumentat e tyre. Në projekt rezolut nuk thuhet nëse do të thiren të shmitar dhe nëse do të lejohet paracitja e provave të reja. Udici si pakicës në Senat Chuck Schumer thotë se një gjyq pa paraqitje provash, dëshmitarë ose dokumenta nuk është as pak gjyq. Ne demokratët synojmë që të zbulojmë të vërtetën dhe pa dyshim që do të detyrojmë votime për dëshmitarët dhe dokumentat, dhe do të na duhen katër republikanë që të mbështesin kushtetutën, të marrin anën e demokracisë së shtetit ligjor dhe jo të binden verbërisht presidentit Trump dhe dëshirës së tij për të ndrydhur të vërtetën, sepse sipas gjykimit tim a i ndoshta me ndonë që është fajtarë. Avokatët e presidenti Trump o sulmojnë argumenta dhe procesit të shkarkimit ndajti, duke i quaj të raton një perversion të rezikshmë të kushtetutës. Ata ta thanë sa i nuk bëri absolutisht asgjë të keqe, kur i kërkoj Ukrajinës të ndërmerë të hetimen ndaj rivalit të ti, gjë që si pas demokratve, synon të të andimon të presidentin për të përfituar politikisht. Presidenti Trump para takimit të parë me presidenten e re të Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në Davos, ju përgjigj një pyetjeje për gjyqin në Senat. Okay. Uh, e gjithë kjo është një farsë, asgjë nuk do të dalë sepse asgjë nuk ka ndodhur. E vetmja gjë që kemi bërë është një punë shkëlqyer. Dhoma e përfajsuesve miratoj dy akuzan da i Zotit Trump. Si pas njërës për e tyre, aja buzoj me postin e presidentit, duke i bërë presion presidentit Ukrajinas, Volodymyr Zelenski, që të heton të një nga rivalet kryesor të presidentit Trump për zgjedhjet e viti 2020, ishë nën presidentin Joe Biden. Akuzaj dytë është ta i pengoj hetimin e kongresit. Ato e kejta, qëfar zhvillime është mund të presim për sa i takon qërqës të dëshmitarve, që është një, një problem kyqë me sa duke dhe sa pritet të zgjasë këtë gjyqë. Po e lirë është e vërtet, ashtu shtu si që thatë ju, kjo është një nga qështet më të mprejta mes dy palve. Dhe demokratët kam këmgullur për dëshmi dhe paracitje në dokumentave të reja. Demokratët duan të digjojnë për shumbo dëshmi nga ishkë shiltari, sigurisë komtare John Bolton, shefin e dhe tyri personelit të shtupisë së bardhë, Mick Malveni, dhe të tjerë, lidhër me kërkesën e Zotit Trump për të tuar Zotin Biden, për punën e të birit të ti Hunter për një kompani Ukrajina se gazi, si dhe një teori konspiracioni që është rëzuar tashmë, si pasë cilës Ukraina është kështë ndërhyrë në zgjedjet e vitit 2016 në favor të demokratve. Por Republikanët thonë se duan të ambyllin sa më shpejt procesin, gjë që e ka kërkuar dhe shtëpia e bardhë. Me gjisa ta duan që kjo të bëhet për dy javë, kjo mund të zgjasë edhe më shumë. I duhet kujtojmë se dy president të tjerë, Andrew Johnson, në vitin 1868 dhe Bill Clinton në vitin 1998 u përbalën me kërkesën për shkarkim nga dhoma e përfajsuesve, por u shpallën të pafajshëm nga Senati dhe vazhduan dhe tyren. Presidenti Richard Nixon me siguri do të kishtë pasur të njëtin fat në votimin e dhoma së përfajsuesve për shkakt të skandalit Watergate në vitin 1974, por dha dorheqen para se të voton të kjo dhoma, Hilir. Parimderit Kejda për këto holsi lidur me procesin gjyqësor ndaj presidenti Donald Trump në senatin Amerikan.